Pas më shumë se një dekade luftë civile, Siria duket se po hyn në një kapitull të ri politik. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara ka votuar për të hequr sanksionet ndaj presidentit sirian Ahmed al-Shara dhe ministrit të Brendshëm Anas Khattab. Vendimi u mor vetëm pak ditë para se presidenti amerikan Donald Trump të pres në shtëpinë e bardhë Ahmed al-Shara. Rezoluta e hartuar nga Shtetet e Bashkuara u miratua me 14 vota pro, ndërsa Kina abstenoi. Ky vendim shihet si një sinjal i qartë politik që pranon ndryshimin e situatës në Siri pas rrëzimit të Bashar al-Assad në dhjetor. Kina abstenoi në votim duke shprehur shqetësime për sigurinë dhe terrorizmin. Pas 13 vjetësh luftë civile, Asadi u rrësua nga një ofensive shpejtë e forcave rebele të udhëhequra nga grupi islamist Hayat Tahrir al-Sham. Kjo është hera e parë që një rezolutë për Sirin kalon me konsensus pothuajse të plotë që nga shpërtimi i konfliktit në vitin 2011. Sanksionet ndaj Shara dhe Khattab ishin vendosur për shkelje të drejtave të njerëzit dhe për fshirje në represionin ndaj popullsisë civile gjatë luftës.